në mbështetje unë FPA-s, ekspert nga Reinvestim dhe nga Agjencia Statistikave të Kosovës, për herë të parë në Kosovë, kanë bërë analizën e llogarive kombëtare të transferimit në Kosovë. Bashkëpunimi, do të ndalem këtu të flas për bashkëpunimin, domthonë mbështetje që unë FPA-i ka në Reinvestit dhe Agjencisë Statistikave për këtë analizë, është një e veçantë tregimi i suksesit të Agjencisë Statistikave dhe konsideroj që duhet gjitha institucioneve tjera që me bashkëpunim të rrihet efektet sinergjike. Qose neve mrim diçka, kur bashkohemi mrim më tepër. Kjo është një tregim i suksesit edhe për këtë analizë për herë të parë në Kosovë dhe unë personalisht i përgëzoj ekspertët për këtë analizë dhe besojmë se analizat e tilla do t'i kemi edhe në të ardhmen në numër më të madh. Ne bashkëpunimin me Agjencinë e Statistikave kemi qenë nga viti 1999. Kemi fillu faktikisht të veprojmë në Kosovë dhe vazhdojmë edhe sot e kësaj dite dhe shpresojmë që këto analiza në Kosovë në të ardhmen do të jenë si analiza të rregullta, pa ndihmën e UNFPA-s dhe që faktikisht do të ndihmojnë institucionet e Kosovës në analizimin e këtyre ndhëmave, po edhe në përpilimin e politikave të përshtatshme, sidomos të marë pararsysh ndryshimet demografike që po na ndodhin jo vetëm në Kosovë, po edhe më gjerë, mund të thonë edhe në krejtë botën, po ndoshta janë më të veçuara në krejtë regionin e Ballkanit, qoftë me ndryshimet për shkak të migrimit, ndryshime demografike për natalitet, po edhe në ndryshimet në radhë të parë për në njërën anë të rritjes së moshës së popullatës, dhe se si këto burime dhe politika do të adaptohen këtyre ndryshimeve. Sa i përket komponenteve kryesore të llogarive kombëtare të transfereve, ato ndohen në tri grupe kryesore. Këtu më duhet të them që për shkak të kufizimeve objektive që kemi pasur që kryesisht lidhen me dhonat, na jemi kufizu që jo të gjitha elementet ose le të themi komponentet që mund të analizohen në këtë aspekt ti përfshim edhe për Kosovën. Unë shpesoj që në të ardhmen do të rrisim cilësinë e dhënave, po edhe qasjen në dhëna publike, dhe kësisoj të kemi mundësi që të realizojmë gjitha elementet që hynë në llogaritë kombëtare të transferëve. Tri grupet kryesore janë cikli jetësor ekonomik, ku kryesisht bazohet në tyrat e gjithëmbarshme të ekonomive familjare dhe shpenzimeve. Ne do t'i disagregojmë ato si pas lojit, tuk e fillu për shpenzimeve në shëndetësi, në arsim, edhe shpenzimeve tjera që nuk hynë në këto dy kategori. Ndërsa sa i përket të ordrave, ne do të ndalim e fillimisht të analizojmë të hyrat të ordrat që janë nga paga, mirë po kur analizojmë pastaj deficitin e ciklit jetësor, pra sa mund të mbulohen shpenzimet nga gjitha tyrat që gjenerohen në ekonomitë familjare në Kosovë,